A kujton që bën hajgare? E, a kujton që bën hajgare? Vallaj që ty, po të kish zdryp poshtë, nuk e di çfarë ish bo. Unë po tregoj shaik për bi, bigut. Ha? Jo, jo, nuk flas fali. Unë e kom thënë zdryp poshtë tregoj kush jam. Jo, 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 s'po met une. Qa? Osmani nis mërë, nuk u guxon me më çu prej gjumit. Po ti pse s'ja theve na i bua, na i Qa? shmanda. Jo, nuk e bëj une, nuk bi në nivelin e saj. Vjen shumë keq. Niveli i kësaj Në është çfarë shumë niveli niveli që i i kësaj the një është femra hajde këtu se ta tregoj unë ty? Jo ta tregoj. Qa do Hajde më poshtë tregosh tregoj, ti hajde mua? hajde poshtë tash dhe bisedojmë. Atë ka ngel që A, fuqi ta tregosh. fizike ta Ishte se- masësh me një stratoj femër. unë. Kjo lojt ka ngel ty tani. Çka? Çfarë do më tregosh ti mua? Çfarë do Atë më që ke tregosh një ti grua mua? në shtëpi në Çfarë? rast Hajde, se ke nisja, në nisja, atë nisja, aspekt. nisja, Dhe nisja, dyta, në nisja, rast se ke në nisja, aspektin e nisja. dhunës. O, Çfarë çfarë? mesazhi Çfarë? po jep ti Pa zua, popullit pa që i thua një femre, një mashkull, Hajde, tregoj. Hajde ta tregoj unë ty këtu, Ta zbrit tregoj poshtë ta unë ty. tregoj unë. Tregoj unë ty. Çfarë Hajde do më këtu, hajde, tregosh ti hajde. mua? Hajde Të këtu. Edhe të kam thënë 40 s'mani për vjeçar, bigun, hajde poshtë. mashkull, Hajde poshtë. Që ti Ki, thuash një ki, femre, si ajo mace që i hajde ta tregosh Hajde, unë. mos më E prek. di ti që ka Jo, mos femra më prek, përjashta mos më që prek. Se dhunohen, s'ke drejt, mos më prek. pikërisht nga Mos më meshkuj prek, që vlla. përdorin Mos ta më prek. fjalë si ty. Ik me, çele ti. Mos u Ajo është largo, edukata lutem. jote. Bravo, Ajo është edukata jote. Ty na thirr çaj këtu mbrenda. Fenomeni i dështuar, Mos u fenomeni largo me llumi i lutem. dështuar. Po, urdhro, urdhro, urdhro. Pulli treshi për sheshin. Çka? Dhunohen nga meshkuj si ty që përdorin Po, fjalën. Hajde se ta tregoj unë. Qa shembulli, qa mashkulli. Hajde, hajde ta tregoj, hajde. Hajde, çka të kom thonë? Hajde poshtë dhe të flasim. Mare qoftë. Ti je Maria e Marijës, këtë bota kanë mu... Falë, ajo kënga që është Maria, po kjo është katastrofë. Ti je Maria e botës, pasha zotin. Kush të përcjell, ajo femra që të përcjell ty, maza ma keq. Shko se dhe shembullin e meshkujve Maza ma... dhunues ndaj Shembull ti nuk je. femrave. Ti nuk je shembull, o ti. Të ka thënë edhe limi që tu. Ty të ka metë edhe ky formati për me për me ndryshu pak veten se ti total ki dështu. Kam dështu unë? Ti. Ti ki dështu, Rregull, hajde. unë kam dështu. Ti ki dështu, total. Ty kjo lojt ka ngel që tregosh Jo, jo, dhunues fizik pa ndaj një ti je tu, femre. cilë dhunë? Hajde ti këtu Cilë ta dhunë? tregoj Jo, unë. jo, ti ki ardhë me më Çfarë do sulmu, më unë e tregosh kam ti qenë mua? gjumë, a kam qenë gjumë? Çfarë do më tregosh ti Çka? Po, Pse po më qenë për gjumit, Do më pse po më qenë rrafësh millin, ti mua? millin e Do më bereqetit, tregosh millin e dhunën Zotit, fizike ti që dikush mua? nuk ka bukë shtëpi. Unë që jam Qa? femër këtu do më Femër, thuash ti mua Ti në gjithmonë tension je ora viktimizuar, kam 3 kujtu, kam Hajde kujtu se që ta kjo po tregoj viktimizohet, unë. po ti je Çfarë do thotë ajo viktimizuar. shprehje, hajde Ti të ta je, tregoj ti unë. je, E di jo, që jo, ka kam thënë, meshkuj hajde për poshtë jashta dhe tregoj unë që ty. Hajde dhunohen poshtë dhe tregoj unë ty. fizikisht Edhe nga s'ma ka një për meshkuj bigun. si ty, Kishe zdryp, që si që pati, thua, sepse nuk hajde është ta rregull kjo. tregoj unë, Nuk është hajde rregull me poshtë çu ta për gjumit tregoj mu. unë. Hajde. Çfarë do të thotë Po. fjala, Çka? hajde poshtë ta tregoj Lera ato, unë? pse më ki pru mi, pse më ki çu për Çfarë gjumit? do të Pse thotë më ki çu për fjala, gjumit? A lap është kujde, jepe a është përgjigje respekti ti sipas që tu, teje. kam babën të E kulturum, din kam nënën të ti që kulturume, ka kam meshkuj familjen të për kulturume, jashta që jam dhunohen nga femra struga, fizike, njerëz të strugës nuk pikërisht bëjnë si ti që meshkuj bën. si ty që As ge, përdorin ge, fjalën, as njerëz. hajde poshtë Çka? se ta tregoj Lere, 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 unë. lere, e ki Në qesh. çfarë aspekti e Çfarë kisha aspekti hajde ti ta ki tregoj gjujt unë? millin e për Zotit? Çfarë aspekti e kishe Çfarë? shprehjen? Ti je Hajde poshtë se mashtruse, ta ti je tregoj unë. fal shprehje që Çfarë them, ti shembulli je i një jep idiote. popullit edhe Me më çu njerëzve prej gjumit, përjashta njerëz tu që flet i krejt. përdor Çka? shprehje Cila? një femre këtu Cila? në ora Është 2-3 është vllai i madh, natës. fal. Vllai i Hajde madh, poshtë se ta është vllai i tregoj madh i unë, cili e Labi. sheh. Po Okej? rri, mre, Le se ke ti je mar, tepruar. ti je Po marrja e rri se botës. ke tepru, Ti je Labi, marrja e rri se botës. ke Unë nuk e tepru. di pse s'po veshësh Rri se tjera ke tesha. tepru. Se ti nuk je mo, Rri se ti ke nuk je tepru, Lab. katastrofë je. E Ti je ke femër tepru, katastrofe. Lab. Po. Nuk i Qa thuhet jo? një femre në 2-3 natës, hajde poshtë se ta E, a di tregoj që më ka bo unë, ajo? se janë femra për jashta A që di që dhunohen une, nga e meshkuj din që edhe Leona sa përdorin herë çona pikërisht une prej këtë fjalë gjumit, si që ti jam që e që the kam Lab. që kam Hajde poshtë që se kam ta stres. tregoj unë. Natën ti natën me më çu prej Çfarë gjumit, do me çu thot mill. fjala, Mill nuk hajde ka poshtë dikush se me ta ongër bukë. tregoj unë. S'kam thënë qashtu. Se Çfarë ki do me thot dal fjala, prime, hajde ka me poshtë dal se që kjo ta prime, edhe tregoj me ka me unë. s'ki me pas tyrë. Ka femra për jashtë A? që dhunohen nga Kujna? meshkuj që përdorin atë fjalë si ty. Jo, mëre. Qa? Hajde poshtë se ta tregoj Qa? unë, tha mbrëm në ora 2-3 S'du me, natës. iq, iq, o s'ka lidhje, o ti, s'du unë, nuk rajme. Çfarë do thot ajo fjalë? Kam thënë, hajde me Çfarë do tregu, më me tregosh ti bisedu hajde mua poshtë. si mashkull që jam unë Çka? femër? O lere ti, Në ora kjo 2-3 është natës, specialiste, dëgjoj. në dhomë Kjo është gjumi, specialiste, hajde poshtë se ta specia- tregoj unë. Specialiste, specialiste e dredhive. Kjo është specialiste e rrenave. Kjo është, kjo Qa ka kry aspekti e the 17 fjalën, jepi një fakulteta, e përgjigje. 17 fakulteta për me rrejt, për me mashtru, për këtë format ti e bëme. Ti që zgënjen, po, ti po. jepe përgjigje. Unë e gënjej. A ke Çfarë çu ti do për thot gjumit tani fjala, ku çu? hajde A din poshtë ti se që ta ke tregoj sy më unë, ke qit bre? në ora A din që 2-3 më ke mujt natës, me më qëru? në dhomë Ti të je gjumit. idiote. Ti je super idiote. Okej, po. unë jam gënjeshtare, ti që je i mençur, ti Super që idiot, je ty i s'ka met, zgjuar, ty edhe ludo, më ty të ka thuaj, met kur por, çfarë do juve, thotë ju kum fjala, shkatru, hajde po juve se ta ma tregoj kret unë. rrena që i keni rrajt, që i Çfarë keni do rrajt thotë këtë grupin, fjala, hajde po këtë se ta grupin të tregoj unë. mrekullueshëm, cilën kanë bo një lojë Çfarë do fenomenale, thotë fjala, ju keni hajde dash me po shkatru, se po ta s'mundeni, tregoj unë. s'mundeni me shkatru. Çfarë do Boni, thotë boni sipas si ata, teje fjala, boni hajde ta po marr se si ta duhet. tregoj Ata unë. po bëjnë debat, Ka femra ama nuk po përjashta që ofendohen dhunohen kërkush. Ti fizikisht dhe mundohesh maltretohen natën me qitë miell, seksualisht, pikërisht nga meshkujt që Mare, mare, përdorin çfarë këtë çfarë ti fjalë bre. si e përdor Hajde ti, marr ty. hajde se Unë ta unë të tregoj kupton, hajde unë poshtë lab. dhe diskutojmë. Mm, A kupton? Hajde poshtë. Lere ti. Është e Unë kam vërteta. ujë, kam Përdoret kam ujë ajo me qit fjalë ujë. në ora 2-3 natës një femre. Lere, Hajde lere, poshtë hajde se poshtë ta dhe tregoj me tregoj qit unë. ujë. Çaq. Lere ti që që e drillon. Pse ik? Pse ik? Pse ik? Idiote. Mashtruse.